muzika është gjuha internacionale e krejt botës. Do, re, mi, fa, sol, la, si, 7 mrekulli. Dokumentar. Tash kur e mendoj, cili do ta bënte një punë të tillë sot? Prin të parë, të them në muzikë. Baba ma bleu një fisharmonik. Të pas burin me sharki e me raki, pse së mbosh si? Më thoshin që kam talent për muzikë. Dokumentar. Shkroi e lexoi notat muzikore si ndër më të rrallët e epokës së tij. Ai ka gërrit kokën. Ai ishte një emër jashtëzakonisht i vlerësuar. Dokumentar. Flutura e skenës. Në heshtjen e natës, kur bota fle, është një botë që gjallërohet. Një botë e bukurisë, saktësisë dhe elegancës. Aty ku muzika është një premtim i përshpëritur dhe kërcimtarët janë rojtarët e sekreteve të saj. Bukuria, saktësia dhe eleganca janë në botën e baletit. Por çfarë fshihet në sipërfaqen e atyre piruetave dhe tutave perfekte? Rrëfimi jon fillon këtë herë me një zonjë, e cila në fëmijërinë e hershme, e shtyr nga pasioni i saj për vallëzimin, guxoi të ndjek ëndrat e saj. E këto ëndra të ndjekeshin në vitet e 60-ta, dhe atë për një vajzë e cila vinte nga fshati, nuk ishte fort e zakonshme, por një baba i ngritur intelektualisht dhe një familje e shkolluar bën që Sabria jo veç të guxoj të ëndërroj, por edhe të ndjek ritmin e ëndrave të saj. E kujton edhe sot këshillën që i dha babai. Dhe Liçi e modeli pare, por aq fuqishëm ka qenë aja ndjenja, aja fuqia e fjalëve prindve tanë, që kanë ndru shtetësinë dhe kur se harroj, bënu e fort, punon shumë, sepse ne na duhet ta bëjmë shtetin, na duhen gjitha profesionet. Dhe 7 fëmijë kemi qenë në profesione të ndryshme. E lindur më 1 maj të vitit 1960 në Mitrovic, është njëra nga personazhet e pakta të gjinisë femërore që do të së ndërtojë mbi derasat e skenës teatrore profilin e saj të shquar artistik me petkun e mëndafsh të baletit madhështor. Është kjo Sabrie Spahiu, balerina e gjeneratës së 2 të vajzave shqiptare e shkolluar në Mitrovic dhe Shkup. Asaj i paraprinin Shqipe Hoxha nga Gjakova, Esma Mulla dhe Nexhmie Selca nga Peja, të cilat i takonin gjeneratës së parë të balerinave shqiptare të Kosovës. Në botën e baletit, bukuria është vetëm një pjesë e vogël e rrëfimit. Ajo ka të bëjë më shumë me ndjekjen e ëndrës, tejkalimin e frikave, tejkalimin e sfidave me të cilat ballafaqohesh rrugës, siç janë paragjykimet e shumta shoqërore, sidomos kur Sabria ishte e vogël. Por baleti në pjesën kryesore të tij ka të bëjë me gjetjen e ritmit tënd në gjithë këtë rrugtim jetësor. Edhe pse me preardhje nga Vitaku i Mitrovicës, Sabria dhe 2 fëmijët e parë lindën në Mitrovic, ku atko babai i tyre shërbente si mësues. Ai, siç ishte politika e asaj periudhe, dërgohet për të shërbyer në fshatin Tërnavc të komunës së Skënderajt, ku Sabria kaloi fëmijërinë dhe siç duket, i lindi edhe ajo shkëndia e vogël e zjarrit të baletit. Ajo është pjesa e fëminisë time më e mira, më ëmbla. Banesat ishin të kapuna me shkollën bashkë dhe shkolla ishte një shumë larg nga fshati. Kishëm hapësirën që sot na mungon shumë. Borët e mëdhaja, shfushat e sportit mëdhaja dhe ai gjelbrim, ato lule, ato male, ai ambient aq i këndshëm. Tan ditën ishëm në aktivitet fizik dhe ndoshta edhe kjo ka ndihmuar të shkatësinë për ma vonë të mirën me art. Po diçka që lind bashkë me gjatë fëminisë, kjo veç theksohet të fëmija. Në dasma të ndryshme që e banë në fshat, do të partë ishin mësuesi që thirrej me familje. Dhe më kujtohet isha 5 vjeçare në atë kohë dhe nana ime
marte me veten në përdasma dhe i kisha shumë qef dhe ndoshta këtë talent e kam trashëgu pak edhe prej nanës, se nana tash kur në këtë kohë kur mendoj ka pas një vallëzim të jashtëzakonshëm, një elegancë, ato thyrje dorëve, ato lëvizje që sot do të them një profesionaliste do të mahnitej. Dhe kënaqesha duke pa nanën time. Dhe nganjëherë edhe mu merte. Jo pse veç unë kënaqesha, por gjithmonë kur hynte në vallëzim, gjithë kishin dëshirë ta shohin si vallëzonte. Në kohë ato tubime, arkaike, po kanë pas një ndikim. Muzikën e banin vetë vajzat dhe kur bajshin ka 5-6 veta ose ma shumë një kori i vajzave të jashtëzakonshme, se sot do ta kishin lakmi çdo krijues. Ishte një zicë, thëmë, që më tërhiqte shumë. Kjo zicë u rrit, ashtu si që rritej edhe vetë Sabria. Kur ajo hyri në shkollë, ishte njëra nga pjesëmarrëset më aktive të grupit të shkollës me një mini orkestër, të cilët bënin programe artistike. E ajo sigurisht gjithnjë ishte në vallëzim. Duke hapur krahët, e lën muzikën ta merrte me vete. Ajo filloi klasën e parë si 5 vjeçare dhe mësues të parë kishte babain. Më vonë u shpërngule në Skënderaj dhe Sabria tani ishte në klasën e 3. Edhe pse shumë e re filloi shkollimin, ajo u tregua shkëlqyer në mësime. E nxënësit e shkëlqyer atë periudhë për suksesin e tyre, merrnin si shpërblim një libër. Baba në atë kohë kishte një bibliotekë goxha të mirë për kohën dhe i kishte bërë për gjithë ata që kanë kaluar shkëlqyshëm, por unë nuk mora dhurat, edhe u preka aq shumë, tha, na kemi libra shumë, po e jep një fëmijë që ka kaluar shumë mirë. Edhe unë u preka, fillova me qajt, sepse aja ishte diçka shumë e bukur, po baba s'mendoj që do të lëndohem aq shumë, adin. Edhe po ma vonë e kam arsyetuar se vërtet librat kanë qenë të mangëta në atë kohë. Kjo dhe atë dashuria që prindërit mbollën tek fëmijët e tyre, bëri që Sabria më vonë në jetë të jetë edhe pjesëtare e protestave kundër regjimit serb në Kosovë. Gjithsesi, Sabria rritej dhe një ditë si 12 vjeçare me vëllaun e saj të madh Avniun, shkuan për vizitë tek tezja në Mitrovic. E këtu fillon rrugëtimi i saj në balet. E që në fillim ajo e merrte si një lojë fëmijësh e pasion të saj, duke mos e ditur që ky do të jetë profesioni që do ta përcjellë në jetë. Një ditë isha me vllaun Avniun në Mitrovic, te tezja ime, dhe me djalin e tezës dulum afër rrugës të Ibrit, aty ku është sot ura, ka qenë qendra kulturore ose teatrit, i them. Edhe aty shkruante një plakat që dal, fillojmë kurset e baletit. Edhe fort nuk e kisha të njohur si po e disha që diçka është me balet. Dhe vllau më thotë Avnia, a do të regjistrohesh? Tham, po qysh jo? Një rast kur erdhi ai frymëzimi, domethënë është diçka në jetë që ndodhe rastësisht, por që pastaj shndrohet në diçka të rëndësishme. Në Mitrovic organizoi një kurs i baletit qysh në atë kohë, edhe pam shpalljen me Sabrinë në Mitrovic. Dhe ajo shije që e habitur si mahnitur, do të thosha me atë që po shihnim, dhe shpreh një farë lloj entuziazmi, një farë, shif çfarë. Edhe fakt që ku më regjistrova në këtë kurs, dhe kjo ishte baza, domethënë, në të gjitha. Po ishte pak vështirë, thot, edhe si shkum, ishte një profesor, tash ai kishte në Bergin, mosh, një Krste Kumanovski, kishte ardhur nga Spliti dhe mirej me koreografi, me valle, me balet, dhe ishin 2 zhandre të baletit, ishte jazz balet që i thojmë edhe baleti klasik. Po mu më interesonte baleti klasik, më duke më interesant si duhet të rishin majet gishtave. Ishte magji. Edhe aty më regjistrova me njerë, kemi qenë 2-3 shqiptare. Në mesin e tyne ka qenë edhe gazetarja Eliana Perani, edhe një farë qefserja, tjerat ishin serbe. Dhe unë e mora shumë seriozisht këtë punë, dhe aq sakrificë e madhe ka qenë, po një dëshirë e thmis për si bëhet pjesë e jetës deri në fund, kjo nuk e kam, vish një dëshirë
feminore në atë kohë. Kështu e kujton edhe vëllau i Sabrijes, ambasadori Avnis Spahiu, atë moment vendimtar për jetën profesionale të motrës së tij, balerinës Sabrije Spahiu. Atë periudhë Sabria e kujton si udhëtim 2 herë në javë nga Skënderaj në Mitrovic për kurse baleti që ishte pak e vështirë për një vajzë të asaj moshe. Udhëtimin gjithnjë e bënte së bashku me minatorët e Trepshës. Dhe sot thot që krejt çka kujton nga ato udhëtime janë fytyrat e lodhura të minatorëve dhe kujdesin e tyre për vajzën e vetme në autobus me ta. E vendimin për të vazhduar më tutje me profesionin e balerinës e betonoi pasi kishte parë një emision dokumentar. Një emision dokumentar që do thot ka qenë edhe inspirim, që ka bë në atë islamin në atë kohë, ka qenë balerina e parë shqiptare Violeta Bajrami, ka qenë në Shkupit dhe ka punu deri në fund, ka qenë soliste shumë e mirë në Teatrin Kombëtar Maqedonas. Por në atë kohë kishte bërë edhe një dokumentar për gjeneratën e parë të ansamblit baletit. Është për t'i nderuar edhe sot, edhe pas vdekjes, Azem Shkreli dhe Gjeladin Topxhiu, se kanë qenë vizionar të jashtëzakonshëm. Njëri ka qenë në arsim, tjetri në kulturë, që kanë marrë këtë hap. Dhe posa u bë gjenerata e parë, faktikisht unë në atë kohë u regjistrova në Shkup. Në Kosovë në atë periudhë nuk kishte shkollë baleti dhe Azem Shkreli, i cili në atë kohë ishte drejtori i teatrit krahinor në Prishtinë, i sugjeron që të shkojnë në Shkup. Kur shkova në Shkup, isha e vetmja shqiptare. Aty ishte komisioni, ishin 3 profesorë, njëri ishte muzikës, tjetri e baletit, edhe drejtori isha. Dhe ishte edhe për ta atrakcion të vija nga Kosova, një vajzë shumë e resh, e brisht thëmë, dhe spari fillon me ritmin muzikor. Dhe aty me njëre ka pa ritmin. Dyti do thotë kjo më ndihmoi shumë Shkup që kisha atë pregaditjen Mitrovic që i kisha bë, dhe konstruktin, thyrjen e shputave, çdo gjë do thotë kontrolloj nga ekspert. Ata fillon ta shikojnë njëri tjetrin, ne u largum dhe pas një ore rezultati që isha e pranuar. Sabria nuk lë pa e përmend një çështje shumë të rëndësishme, apo shumë të mirë siç shprehet ajo, se të gjithë nxënësit që në atë periudhë studionin jashtë Kosovës, merrnin bursë nga Drejtorati për Kulturë në Prishtinë, ku ajo mori bursë për 4 vite studimit të saj në Shkup. Kjo ishte një ndihmës mjaft e mirë sepse baleti si art ishte shumë i shtrejtë. Do të kostumet, çdo gjë duhet vetë, poantet, patikat që ishin për balet ishin shumë të shtrejta dhe ato duhet ne vetë furnizoheshim. Dhe ishin një ndihmës mjaft e mirë. Sabria kishte bursë, jetonte tek dajallarët e saj. Nxënësit edhe pse të gjithë Maqedonas e kishin pritur mirë. Por ishte megjithatë larg familjes së saj. Nuk e dinte gjuhën maqedonase. Dhe krejt këto krijonin edhe vështirësi për të. Ka pas edhe momente dëshpërimit, edhe një moment ka fundi vitit parë, u bë një reformë në arsim në atë kohë dhe prej 7 lëndëve që i kishin u bënën 15. Dhe ishte një ngarkesë jashtëzakonshme për shkak të gjuhës më shumë. Dhe erdhi baba në mbledhje të prindve dhe unë fillova të çaj, thash nuk mundem. Thash është e pamundur, edhe ai ka qenë një njeri shumë i fortë, shumë komgull, shumë dhe të jothet, çfarë thet, ke talent për ti du të punosh shumë, ti du të punosh për një 5 për me marrë një 3. Po mendoj për shkak të gjuhës Maqedoni. Edhe më rrëmbeu aq shumë ai entuziazmi i tij edhe asi dhe i fshiva lotë dhe fillova tani veten se mundem, edhe e munda. Viti i parë ka qenë shumë i vështirë, pastaj veç ka ecë mirë. Kështu përveç përkrajës dhe nxitjes nga babai, por edhe e tërë familja, ajo e kishte edhe një shtytës shumë të fortë. E ky ishte vëllau i saj i madh, Avniu.
Avniu në atë kohë ishte gjimnazisti i parë që ka shku nga Kosova në Amerikë. Edhe kur u kthy, do thotë edhe Avniu ka këmbgul shumë, edhe pse shkupi shumë afër, por atëherë ishte shumë i largët për kohën kur flas, vinte vizitonte. Duke biseduar në familje, kur erdhi koha për të zgjedhur shkollën e mesme, me qenë se në Kosovë nuk ishte shkollat mesme të baletit, por kishte në Shkup, ku i kishim edhe dajer, vendosëm që t'i ofrojmë një diçka që në atë kohë ishte shumë e rrallë. Ishte aqë rrallë për Kosovë, për Drenicën, në anën parë, sa që kur e pyesnin babain tonë, ku e ke regjistru vajzën, thoshte muzikë, Shkup, se t'ju thur balet, ishte një nocion i pakuptues. Edhe njëherë kur se haroj kishin ato dhomat e vogla të pianove, se orari jonë zgjatë 12 orë në shkollë. Sepse orët e pianos, nuk ishëm piano në shpeju, duhet të ushtrojmë në shkollë. Dhe unë fillova të ushtroja, Avniu kishte ardhë, dhe nga dritarja hapun më dëgjonte. Si student vendosë një ditë të shkoj të vizitoj në Shkup atje. Por nuk shkova të dajt, por e dhja që ishte në shkollë, gjeta shkollën e baletit, dhe u afrova për shikoj për dritarja. Kjo ishte duke ushtruar me edukatorët me piano. Dhe ishte një moment i mrekullueshëm, i paharrueshëm. Të më thotë, shohish plotësimin e një ëndre që kishte ajo për dhe tërë familja. Me të ishte diçka që entuziazmus të të quja. Diçka shumë e bukur e veçantë. Dhe shikova për një kohë mjaft gjatë, deri sa u kry. Edhe unë si kisha pa dhe ua, tha sa bukur tha. Po ushtron, edhe u gëzova pa mas. Pastaj u takum, ajo pashtu gëzu shumë, por nuk e dinte që unë i kisha vëzhguar të kohës i tërgova pastaj edhe ajo u knas me këtë moment. Ka qenë një nëzitës, kryt familja kanë qenë. Bile nana em të më thonte, po masi unë në atë kohë s'ka mujtë shkollohem për vallëzim bile ti. Edhe atje kjo të regoj një sukses të jashtëzakonshëm. E kreu, domethënë, pa probleme, sepse kishte një vullnet për të bërat e për të krijuar. Gjyshja ime ka njerë habiteshe, edhe çfarë shkollë është kja e vallëzimit. Ju thash, unë kam e marrë edhe rrogë për kësaj pune. Aja ishte, për ta ishte pakapshme. Dhe e kam pas shumë të dashur në gjyshen edhe thira, mirë gjyshe, s'kam çka bëj, edhe kur vdes unë më duhet vallëzoj. Edhe është një moment shumë, sepse na ishëm balerina pak edhe s'kishëm zavendësime dhe si për fat keq ndodhi dhe njëjta gjë që kisha fol para sa kohë. Dhe gjyshja kur a ditë që vdiq, mramje kisha pas vorrimit e kisha shfaqen dhe s'kishëm mundësi të anulohet. Dhe shkoja vallëzoja po ta në kohën me gojë qesha, por lotët shkojshin, ishte një ndjenjë shumë, edhe sot prekem kur e flas. Kështu, Sabria diplomon në vitin 1978 në qendrën e baletit dhe të operës në Shkup me temën Vallëzimi i karakterit botëror dhe historik në klasën e Elizabeta Kushevska. Sigurisht me një koncert ku ajo ishte soliste. E kthimi në Prishtinë nuk ishte ashtu si që mendonte. Atë kohë nuk ishin të sigurt se trupa e baletit do të vazhdonte me punë. Dhe Sabria pas bisedës me Ramiz Kelmendin, në atë periudhë drejtori i teatrit, i cili i tha në rast të vazhdimit ishte punësuar, ajo e regjistroi edhe Fakultetin e Gjuhës dhe Letërsisë Shqipe në Prishtinë. Më duke si kisha me të borç letërsisë, e doja letërsinë dhe më duke si jam shkolluar në gjuhë tjetër dhe ishte aja koha e jonë studentëve të dhjetës. Edhe ndodhi një mrekulli, ishte bashkëpunimi i parë në shtetin në Shqipërinë. Dhe u vendos që të vinë një grup pedagogësh të punojnë me ne. Dhe kjo faktikisht ne dha vullën e vazhdimit të ansamblit në teatr. Ka qenë i madh Panajot Kanaço, me Plumba Galiun, Zaica Haxha, to ishin nismetarët e teatrit në Shqipëri. Në atë kohë dhe se kuptoja, do të thotë situatën që aq mirë dhe
Unë ndanë rolet, ndanë roli Hajrijes dhe Nixhmijës. Por unë e vujsha për rolin e Rushës, ishte një rol i lindur për mua. Ishte një vajzë lazonjare, po për shkaqe politike, ai rol ju ndani Sarve Liles, se o duhe një shqiptare një Sarve. Dhe kam vujt shumë për këtë rol. Dhe thotë ishte shfaqja e parë dhe ishte rol që më përshtatej. Po, me gjithatë isha prap një soliste në Vallën e Shqipeve, dhe shfaqja e parë në teatrin kombëtar tonin ishte kjo dhe unë ishte për herë parë ansambl. Koreografi Pulumba Galiu, tani koreograf kryesor në Teatrin Akademik të Operës dhe Baletit në Baku të Azerbejxhanit, si dhe pedagogi i Akademisë Koreografike e në atë kohë koreograf pedagog që kishte ardhur nga Shqipëria, rikujton. Në 79 erdhe me vu baletin Halili Hajrije, baleti i parë shqiptar. Dhe aty u mblodh një grup kërcimtarësh të Kosovës, të cilët ne nuk e njihnim me thonë drejtën, po kërcimtarë shumë të mirë dhe shumë talentuar dhe shumë punëtor. Ndërmjet tyre ishte edhe Sabria. Gjatë kontrollit, që punës që bëm, Sabria ra në sy dhe ne menduam që Sabria të kërcej aty në rolin e Rushës, është një nga rolet e para të baletit Halili dhe Hajrija. Dhe gjatë asaj kohë Sabria ka punu dhe ka kërcyer shumë me cilësi. Sabria gjatë gjithë kohës ka rarë në sy shumë mirë për modestin dhe për punën e saj këmbgulse, e cila dhe sa mbaj mendon ka deputuar me shumë dinjitet. Me këtë shfaqje, trupa e baletit të Kosovës shkuan edhe në Shqipëri për të dhënë performancën e tyre dhe vazhduan me shfaqjet e radhës. Merita që trupa e baletit vazhdoi me punë të suksesshme i takonte drejtorit të parë të kësaj trupe, Abdurrahman Nokshiqit. Ky person ka qenë njëri i jashtëzakonshëm, njëri kulturum. Ky por sa u formu baleti, ky ishte në teatrin e Vjenës duke punuar. Dhe nga teatri i Vjenës erdhi për të formuar baletin këtu. Ai na mbante ushtrimet, po pastaj bën edhe disa shfaqje, ka bë Sizifin, ka bë Bukura More, ka bë disa shfaqje, ka bë koreograf, po shumë pak i japim hapësinë këtij personi. Trupa e baletit kishte disa pjesëmarrje të rëndësishme në vende të ndryshme të ish Jugosllavisë dhe rajon. Këto pjesëmarrje ishin shumë të rëndësishme, por ajo që për Sabrien ishte më emocionalja, ishte turneu në Shqipëri në vitin e 80 me trupën e baletit. Shfaqjet u dhanë për pothuajse të gjitha qytetet të mëdha të Shqipërisë dhe pritja ishte shumë e mirë. Por ajo që Sabria kujton janë emocionet të thella të takimeve me familjar të njerëzve që ishin ndarë në 3 vende, si Shqipëria, Kosova e Mali i Zi, edhe që për rreth 5 dekada nuk kishin informacion për njëri tjetrin. Ajo mori shumë porosime vete dhe krijonte lidhjen e parë mes atyre familjeve për 50 vjet. U kthye e dërmuar emocionalisht. Këto takime lanë mbresa të mëdhate, unë edhe shqetësime të jashtëzakonshme, kur dahet familja është diçka dhe për 50 vjet mos më mujt me taku, ishte dram. Ato takime kanë qenë diçka të pa imagjinueshme. Më kujtohet një zonjë me prejardhje nga Gjilani. Kisha marrë një porosi për te dhe e kërkoja, ishim vendosur në Hotel Tiranë. Aja një zonjë jashtëzakonshme. Një bukuri e rrallë, por ishte e smuar. Ai ka qenë një takim që vështirë, është po të treguar. Besat e veta mbajshin nga kratë, edhe thot unë që 5 vjetët nuk jam gjuhur nga shtrati, e sot thot malli i Kosovës, thot sot më pruni këtu. Dhe një moment ka thënë vajzave uleni. Dhe kur ka filluar të pusë nga gishtat dhe trupit, unë jam nuk ka mund vetëm dridhasha nga aja fuqi malli që kishte. Sot ma dhe gjem kur e kujtoj këtë takim. Gjithsesi, kjo ishte pjesa jo zyrtare e vizitës. E sa i përket baletit Halili Hajrija, me të cilën trupa e baletit të Kosovës udhëtoi,
u shfaq gjithandej Shqipërisë. Ne ishëm në qendrat më dhajat ku kishte teatri, ishëm ne, Shkodër, në Elbasan, në Tiranë, në Vlorë. Dhe pritja ishte diçka nivel shumë të jashtëzakonshëm. Njësoj edhe ata kishin qenë të etshëm për ne si na për ta. Ma populli tham. Ato dorëtrokitjet e tyre frenetike, pa ndërpremje, pa një farë ishte mrekulli. Por kur tash e shikon nga ky kënd, gjithçka ishte organizuar, gjithçka ishte e mbuluar, maskuar mirë. Sabria e rritur si një vajzë e cila duhet të mendonte jo vetëm për vete, por për atë dhe unë para së gjithash. S'do mend se gjatë punës si balerin, por edhe studente e gjuhës dhe letërsisë, ishte e kyçur në demonstratat e studentëve të 81-shit, të cilat lëkundën themelet e ish Jugosllavisë. Kjo sigurisht kishte edhe pasojat e saja. Më e pakta ishte që të bëj presion tek keprorët e saj për të mos i ndarë role solistike në shfaqje. Në atë kohë unë isha bashkë me kolegët e mi shumë aktive, sepse nuk mund të ndasha nga këto ngjarje. Pasi mbarun këto, ktheva në teatr dhe mas se ishin orë policore, ishin një dhunë e papar në atë kohë dhe ka qenë një punëtore jonja aty dhe më thot ku jetet, po të kërkojmë gjithandej, kanë ardhur në teatr dhe po të kërkojnë të nga sekretariati. Ama dhe une me atë entuziazmin rinora, se bana ishte madhe, po ishëm në prova duke përgatitur për Bienalen e Ljubljanës, ishëm Valja Pranverore, ishte një balet dhe si duket abe ishte i njoftum dhe më thonë të thrasin të drejtorit. Në zyrën e drejtorit, s'du ta përmeni emnin, po ishte një njeri kryesor në atë kohë i ngjarjeve, që marrë ke vendime. A dhe thëtë kam marrë vendime kështu. Çfarë vendime? Vendime që një farë mënyre të më burgosnin. Por këtu kishte pas edhe intervenime dhe ndihmë të madhe kisha pas nga zemshkreli që për herë të parë i flas këto sene. Të mirë të çka ju duhet kjo vajzë e re s'ka pas gjë, ka qenë studente si gjithë tjerët edhe s'ka pa ndonjë. Por ka përcjell kjo rrugë, do thotë nuk bën të alshësh Kosovën. Nëse kam qenë një farë izolimi kështu nga jashtë edhe njerë kom pas para suspendim prej punës. Ishin do provokime gjithmonë që unë të refuzoja dhe të largohesha. Ishin në një farë përcjellje që as vetë se kuptoja pse. Por unë isha më e veçume sepse më njifshin njerën nga teatri. Pas vitit të dytë unë ndërpreva studimet në universitet se kisha frikë se po dëmtohen të tjerët. Por kjo më ka përcjell deri vonë, edhe gjatë karrierës time artistike. Gjithsesi, Sabria vazhdoi të jetë pjesë e trupës së baletit të Kosovës dhe po atë vit morën pjesë në Bienalen e Ljubljanës. Kjo ishte arritje e madhe për trupën e baletit, edhe pse ende fillestar, pasi mali i zi edhe pse Republikë në atë periudhë nuk kishte fare trup të baletit. Ajo gjithashtu mori pjesë edhe në lojrat e Dubrovnikut së bashku me trupën e baletit të Kosovës. Unë kam marrë pjesë në 2 festivale, sepse pastaj kanë qenë edhe pauzat e lindjes edhe disa s'kam mujtë marrë pjesë. Lojrat e Dubrovnikut është për të marnitur, aty kemi shku me kthimin e Duruntines. Është baleti Besa, muzika e Bashkimshet, po ka qenë diçka jashtëzakonshme, një koreografe nga Kroacia, Leila Budina. Po aja aq shumë kishte hulumtuar për këtë temë, ka qitin pas shumë elementet të asaj kohës. Ajo prit aq mirë sa 10 ditë kemi nejtë në Dubrovnik. Pavarësisht se trupa e baletit të Kosovës kishte mjaft pjesëmarrje, ata i kishin vetëm 4 balerina dhe shumë shpesh merrnin balerina nga Shkupi, por edhe nga Polonia. Mjaft herë, madje balerinat tona luanin më shumë se një rol në një shfaqje, madje edhe në rastet kur ishin soliste, duhet të luanin edhe në ansambël gjatë të njëjtës shfaqje. Unë nuk kam qenë bartëse soliste kryesore e shfaqjeve, kam pas role dytësore edhe me ansambël non-stop. Nuk ka qenë lehtë, po nuk ka qenë edhe shumë vështirë sepse
nuk kishëm shumë premiera, do të 2 premiera i kishëm në vetë. Repriza kishëm, po premiera ishin më të ralla. Kur krahasot sot me ansamblin e baletit që i ka 4-5 premiera në vetë, është e lodhshme. Sabrie Spahiu në role të ndryshme luajti në shumë shfaqje. Disa prej tyre janë Legjenda mbi ngadnimin, Vallja pranverore, Bolero dhe Straussiana, Era dhe Colonna, Romeo dhe Giulietta, Besa, Carmen, Baloja e kadetëve, Don Quixoti, E bukur amore, Peter Pani, Loja e Sizifit, Fyelltari e shumë të tjera. Dërsa nga rolet më të preferuara për fëmijë janë Bukuroshja e fjetur, Gjoni në Peter Pan dhe Princesha dhe 4 kavaljer nga Tchaikovsky. Sabria dhuronte rolet për fëmijë, sepse edhe karakteri i saj gazmor e bën shumë të dashur për ta. Por ajo mori një nofk në skenë, e kjo ishte flutura e skenës. Unë edhe pse isha shpesh në ansambël, i jepsha gjallëni këtë ansambli, edhe kur ishin të lodhun, edhe kur shkoja të secili, edhe kur ishim në statik, shkoja i përshëndetja, do të improvizoja dhe gjana që nuk ishin shumë statike kështu. Dhe meti kjo, edhe kam pas një kërcim pak ma të letë. Ma të letë, ma të lartë. Kështu gazmore e përshkruan edhe kolegu i saj Janus Beqiraj, balerin i gjeneratës së parë të balerinëve të Kosovës. Kam marrë pjesë çdo shfaqje, ka qenë e angazhuar me role solistike, me role epizodike, me role të ansamblit. Ka qenë shumë zërshme, ka qenë një bojë shumë e shoqërueshme. Kemi luajt gati gjitha shfaqjet ne kemi luajt, se nuk ishte neve kush më na zavendësu apo antelacioni që i thojmë na me marrë role 2 persona. Po qatë rol që i ke marrë, ti o dashtë me luajt. Sabria, si Sabria, të në heret ne kemi marrë Sabria vogël. Të qysh e kemi posë që më kone hasretit. Balerina Flutur, përveç lojës në trupën e baletit gjatë kohës së studimeve, u angazhua edhe në ansamblin akademik të studentëve Ramiz Sadiku. Edhe atje ishte mungesë e femrave. Dhe unë në fillim shkova veç të ndihmoja aty në grupit, por ishte nevojshme. Dhe pas ngjarjeve të nishit, është shumë interesant, erë një ftesë nga studentët e ish Jugosllavisë, ne bëj një festival në Sarajevo. Tema ishte me tematik luftës, por me motive popullore, dhe në atë program isha soliste. Dhe çka na ndodhi rrugës, do thotë në pjesën ku ishin serbët në Bosnjë, na gjunin autobusin me gur. Po kur kemi hyrë në sallën e Sarajevo, kur kanë thënë që studentat e Prishtinës po paraqiten, e gjithë salla u ngritën ka. Edhe ndurtrokitje, edhe gjitha entuziazëm, edhe kur ti shef që po prezanton diçka nga kultura jote, atëherë vërtet fluturoja, se tham. Dhe edhe aty na u dha shpërblimi i parë ansamblit nga Kosova. Koreografi i ansamblit Ramiz Sadiku, Gjemali Berisha, ishte një herësh edhe koreografi kësaj shfaqje. Sabria në atë periud ishte edhe si valltare, po them, po si personazh i baletit klasik, edhe në ndërkohë kur erdhi në ansamblin akademik të asaj kohe, Ramiz Sadiku të studentëve, ajo dallohej gjithsesi nga interpretimi i saj shumë elegant edhe në lëvizjet e valleve popullore, edhe me seriozitetin, me disiplinën skenike, do të thotë ishte një dallim shumë i veçantë prej vajzave të tjera. Dhe interpretimi i saj më kujtohet se sot ishte shumë i sakt, ritmikisht, aspektin muzikor në saj. Do të thotë emocionet e saj ishin më të shprehura, sepse bënte të vetën edhe shkollimi që i kishte ajo në ato vite për baletin klasik. E Mustaf Halili, drejtori i Ramiz Sadikut, flet për fluturën e skenës, të cilën e pa për herë të parë në një tjetër shfaqje që ajo kishte luajtur për këtë ansambël studentësh. Ai gjithashtu rrëfen edhe për punën e saj në programet artistike televizive.
thirrën ata që erdhen mas meje, hajde me asistu në prova, përgatit që një dramë Makvajevit, Mandragolla. Ku shkova aty, i posh ata aktorë që i kish përzgjedh regjisori Skënder Rimoni. Njëna ndërtoj ishte edhe kjo Sabria, për cilën në lidhje s'kish as kush është, as prej nga është, as çka është, me shka merret, por ata më thanë, kur i prezantuan aktorët aty, është Sabria, është një balerinë e cila ka ardhur prej Shkupi, u gëzova shumë. Me shkurjen time në televizion, edhe atje në programin artistik, programet e vitit ri, atëherë bëheshin ndryshe, jo si tash, atëherë bëheshin enkas 5-6 orë, program vetjak. Edhe në ato program atëherë erdhi momenti që një regjisor ma kërkoi një balerinë. Edhe unë Sabrin ende nuk e njihsha mirë, po nëpërmes aty në shokëve përpara e gjeta dhe i thash kështu, e ke një performancë. Tiku 3-4 minuta, aje interesume me orë dhe jo, dush me orë në orën 9 mbrëmje. Tha po, gjithsesi, edhe erdhë. Erdhë dhe drejt me tonë shkelqeu, edhe prej aty Sabria meti në regjistrin tim punëve të artistike, edhe të shumë redaktorëve të televizionit Prishtinës. Trupa e baletit të Kosovës vazhdoi të punoj deri në vitin 1990, kur regjimi serb mbylli çdo institucion shqiptar. Në atë periudhë drejtor ishte Mirko Zharić, i cili kërkoi nga trupa e baletit të luanin shfaqjen Banović Stahinja, ku kryepersonazhi në vend se t'i këpuste 10 feste turke, do t'i këpuste 10 qeleshe shqiptare. Balerinët shqiptar refuzuan të luanin një shfaqje të tillë dhe udhëheqësi i trupës në atë periudhë, Ahmet Brahimaj, vendosi që të fillonin ushtrimet për një shfaqje tjetër, për të cilën Azem Shkreli kishte bërë një libreto. Është shumë interesant kjo që ndodhi. Ishin kohët kur ktheheshin ushtarët në Arkivole. Dhe kishte bërë Azemi një vabull, një temë të jashtëzakonshëm për një të dashurën e një ushtari që vritet. Muzikën e kishte bërë Fari Beqiri. Dhe fillum provat. Unë kisha rolin e kësaj vajzën nusës, dhe ishte rol kryesor. Unë edhe Ahmeti, dhe pas një muaj punë, do të veç gati ishëm të pregadit për skenë, vjen dhe ndërprejnë shfaqen, dhe të kjo është një shfaqe nacionaliste, edhe nuk ban të luhet. Kush e ndërprejnë? Drejtoria, Zharici pa. Pas kësaj do të ishte pregadit, ishte ban skenari, ishte pregadit skenari, dhe pas një jave 2, ne banën vendimet e tyre të pritës teknologjike. Kujtot, Ahmeti ka qenë shef dhe ka hynë zyrën e Zharicit dhe ka përfyti. Dhe ka thonë, mirët ne po dalim, por dhe ti kime dalin nga këto thët si përdori një si qenë një parë. Edhe, një pa, ata kishin arë me ba punën e vetë dhe do thot, mas televizionit, mas rilindjes, mas na erdhë radha neve. Dhe u largu, vetëm gjithë, pa punë, pa artë, pa... Kështu Komiteti i Helsinkut i bën ftesë Sabrijes Pahiut në vitin 1995 për të mbajtur një fjalim mbi gjendjen e kulturës në vend. Atë e kishte propozuar në komitet Milaim Zeka që të mbanin nga një fjalim së bashku me Vjosa Dobrunën. Kur shkum unë nga këto emocionet që kisha kështu, e sheh do të është shumë interesant, del nga një izolim. Kosova ishte një izolim, një burg i përgjithshëm kështu. Dhe kur largohesh, e sheh çfarë gjendje jemi. Ishin mbledh shumë njerëz profesione të ndryshme në atë truez. Ishim unë edhe Vjosa, kishte gazetar, kishte antar të Komitetit Helsinkut që ishin me emën, ishte Bibi Anderson. Dhe fillum të tregojmë për gjendjen çfarë ke. Dhe nalesh. Një moment flas për artin, që ndodh në artin, dhe thëmë se asnjë moment nuk kam menduar që arti i vallëzimit do ta pegonte Serbinë. Kjo për mua ka qenë absurde dhe gjatë shkollimit tim, do të thosh një art që fisnikron njerëzimin, që s'ka të bëjë me politikën, por edhe kjo i pengon. Tash unë sot nuk jam në cilësinë e artistit, sepse jam e handikepuar për mua, edhe pse jam balerin, nuk ekziston arti për mua, unë jam e handikepuar për skenën. Tash sot nuk jam e barabartë me juve, do të kisha dëshirë të jem musafire skenës, tash e jo tavolinës. Edhe një moment ka ardhë një emocion nga, thash edhe mu, mas 100 vjetem ka ardhë rëndi të ankohëm për gjendjen çfarë e kemi dhe kam shpërthy në vaj. Edhe sot e kam në intervistën me Loti të më shkua.
Atë kohë, shumë gazeta evropiane shkruan mbi këtë fjalim duke e titulluar tekstin "Edhe vallëzimi pengon Serbisë". Sigurisht, edhe kjo ndihmoi në sensibilizimin e çështjes së Kosovës, e cila u kurorëzua në fund me intervenimin e NATO-s në vitin 1999. Pas vitit e 99, institucionet e Kosovës filluan me punë dhe edhe trupa e baletit u rikonsolidua. Ahmet Brahimaj dhe Elez Nikçi rimblodhën kolegët e tyre për të rifilluar punën e baletit në teatr. Du të veçoj kthimin e Ahmet Brahimaj nga Kanada. Kishte një tragedi familjare, kishte humb vllaun, kishte humb nanën, edhe me gjitha këto probleme filloi punën në mbylodhjet të gjithëve. Dhe tha, shiko, ne tha, e dim çfarë gjendje jemi teknike si ansambël, se ishëm gjithë gati para pensionit, s'kishëm punu një kohë gjatë, por tha, ne na duhet gjithsesi ta bëjmë një shfaqje që të lidhim gjeneratën. Dhe ç'ashtu ndodhi, do të formu me shkollën e mesme të muzikës, u bë një koordinim, u hap një paralele dhe ne bëm një shfaqje, kjo ka qenë që e banëm filltarin. Edhe faktikisht kishte e fundi i skenës ime në teatr. Ky ndoshta ishte fundi i skenës për të në teatr, por jo fund me baletin. Sabria vazhdoi të vënë në skenë gjeneratat e reja, përmes së cilave transmeton edhe sot artin e saj në skenë e tek artëdashësit. Gjatë kësaj kohë që ishëm pa punë, unë e dija që mosha jonë e skenës veç gati fundi. Po t'jesh balerinë e rregullt, punosh edhe në moshën 45 vjeçare është fundi. Por kisha marrë literaturë, kisha marrë incizime të ndryshme, plus kisha takime me pedagogë të ndryshëm edhe në Shqipëri edhe këtu, dhe e kisha një ide që duhet të hapet diçka. Sepse fillon do improvizime me ba në për shkolla, por nuk ishte ajo, dhe një farë mënyre doja t'i pengoja jo vlerat. E hapa, do të 2003 e kam hap, dhe isha e para që e hapa, dhe isha vërshume për interesimi për i prindve. Ka 20 vjetar që punoj me gjeneratat të ndryshme, unë i jap dashni shumë, po dhe marr shumë nga ta fëmijë. Dhe kjo ndoshta man formë edhe sot. Përveç si balerin, Pullumba Galiu, njëri nga pedagogët e parë shqiptar të koreografisë, e çmon lart punën e Sabrijes edhe si pedagoge. Njëjtë mendon edhe kolegu i saj balerini Janus Beqiraj. Kam marrë në prapë në Kosovë, kam vukë në 4 vepra, duke fillu nga 2001-net. Sabrijen e kam taku, ajo punon si pedagoge dhe pru disa nxana së mirë në baletin 2001-net. Në prova e pash, si pedagoge shumë e mirë. Pjesën profesionale, na edhe mas luftës kemi lujt një qfaqe, filtarin e kemi lujt me Sabrinë, me gjenerata vjetër, disa krijuam gjenerata e nëri, po Sabrija ka qenë e para që ka organizuar në Pallatin e Rinisë kurse për me zhvillu baletin. Qenë shumë e mira ajo dhe me fëmijë, jo vetëm më të mëdhenj, po edhe me vezet ka qenë shumë e mirë. Sabria punoi me shumë fëmijë, të cilët më vonë edhe u bën balerin të njohur. Një nga nxënësit e cila mori hapat e parë nga ajo, është edhe koreografja Reze Qerreti. Unë mësuesën Sabrije e njoh si fëmijë, ajo qëndron ende si një nga figurat më të rëndësishme të formimit tim në artin e lëvizjes. Kam qenë në moshën 9-10 vjeçare, kur kam qenë për herë parë në shkollën në Mjelmat, të cilën e ka formuar dhe drejtuar mësuesja ime Sabrije Spahiu. Që në takimin e parë, mësuesja ma ka dhënë një ndjesi dhe ngrohtësi me përkujdesin dhe përkushtimin e saj, ajo më ndihmoi të zbuloj edhe thellësinë dhe bukurinë e lëvizjes, jo vetëm si një formë artistike, por edhe si një mjet për të shprehur emocionet dhe energjinë e brendshme. Mësimet e saj kanë qenë themeli mbi cilën kam ndërtuar gjithë karrierën time si koreografe, dhe ky frymëzim vazhdon të më shoqëroj duke më nxitur të punoj edhe me të tjerët, veçanërisht me fëmijët.
Sabria Spahiu bëri edhe më shumë se veç dhënien e hapave të parë fëmijëve në artin e baletit. Ajo madje u la të shkruar njohurit e saj mbi këtë zhanër, mbështetur në kreacionet individuale e shpirtërore të saj, në librin Fillimet e para në baletin klasik, të botuar në vitin 2015. Regjisori Mustaf Halili, i cili që kur e njohu Sabrien bashkëpunoi me të në kreacionet e punëve të tij artistike, sidomos për programet e vitit të ri, e quan primadon të skenës. Sabria Spahiu është një personalitet i cili jetën dhe karierën e vet e ka gatuar pak nga pak, por pa u ndalur kur, edhe kam rri këtu ku kam rri dhe sot mund të them lirisht, edhe pse tash kanë ardhur gjenerata të reja, për kohën kur ajo ka punu edhe deri tash ajo është një prima balerinë. Koreografi dhe pedagogu i Universitetit të Arteve në Tiranë, profesori asociuar Dr. Artani Bërshimi, thot se kontributi i Sabrijes dhe gjeneratës së saj në art është i pazëvendësueshëm. Kontributi është i pafund dhe personalisht mendoj që ky brez duhet akoma t'i rikthehet memorjes, domethënë për kontribut më teshëm për baletin e Kosovës e tjera. Domethënë duhet të jenë personazhe që të cilat duhet të gjithë t'i falenderojnë për kohën ku kanë qenë prezent, për energjinë që kanë transmetuar dhe për ngritjen e një arti i cili është i vështirë realisht për shoqërinë, domethënë arti i baletit është një art i specifikuar dhe shumë art që kërkon kulturë për të komunikuar dhe për të kuptuar, prap ato në ato vite dhe në atë periudhë kohë kanë qenë guximshëm për ta bërë prezent në edukimin shoqëror të kombit ose të pjesës Kosovës. Ndan pothuajse të njëjtin mendim edhe koreografi i parë shqiptar i folklorit, Gjemali Berisha. Zonin Sabriu kam një mendim tepër të mirë, edhe si artiste e skenës baletit, si balerin, edhe si person, se ma vonë e kom njohë, do të kem pas ndejet të mira të vazhdueshme dhe mendoj që Sabria ka kryer një punë të shkëlqyeshme si balerin të atyre viteve, si trupe pare baletit klasik. Gjenerata e pare baletit të Kosovës përbëhej nga Ahmed Brahimaj, Abdurrahman Nokshiqi, Gani Loshi, Janus Beqiraj, Elez Nikqi, Rustem Selca, Selajdin Kiqe, Rustem Bajrami, Hyzem Podrimçaku, Esma Mulla, Shqipe Hoxha, Enver Berisha, Shaban Shabanaj, Isa Bajraktari, Gani Shala, Enver Elshani, Sabria Spahiu, Jashar Berisha dhe Nexhmije Selca. Ata njihen për realizimin e produksioneve me sukses si Sokoli dhe Mirusha, Halili e Hajria, Bolero, Legjenda mbi ngadnimin, Romeo dhe Gjulieta, Kënga e Regjës, Besa, Don Kishoti, Fylltari, E bukur amore, e të tjerë. Sabria Spahiu është e martuar me Beqir Shkrelin dhe ka 2 fëmijë, Bardhën dhe Bardhin. Sabria Balerin, në cilën skenje, në cilën shfaqje je, cila fotografi sillet për sjatat në përkokë, cila është Sabria. Jam në bukuroshën e tjetër. Dëgjuat radiodokumentarin kushtuar Fluturës së skenës, njëra nga balerinat e para të Kosovës, Sabria Spahiu. Autore Afërdita Rushiti. Gazetare Flutura Abdullahu Pajaziti. Realizimi teknik Shpejtim Salihu.